Fredi Krasniqi, i cili ishte pronari i shtëpisë në Shijak, ku gjet një laborator për prodhimin e kanabisit dhe arsenal armësh, ka dalë sot para gjykatës së Durrësit. Lidhemi drejt për drejt me kolegu Mark Brunga për më shumë detaje. Përshëndetje Mark. Përshëndetje. Ndodhemi para gjykatës së Durrësit, ku sa ka përfunduar seanca gjyqësore për vendosjen e masës së arrestit kundrejt 46 vjeçarit Fredi Krasniqi nga fshati Salmone i zonës së Shijakut. Në seancën gjyqësore, më herët, ishim dhe në djeni, se dhe në hetuesi, i akuzuari për kultivimin e drogës dhe armëmbajtjeve pa leje, pasi u gjet një arsenal i madh armësh në banesën e tij, ishte deklaruar se armët janë të viteve 47, më falin, të vitit 1997, ndërsa kultivimin e drogës e kishte bërë për të përballuar situatat e dobta shëndetësore që kishte, pasi kërkohej një ndërhyrje në sistemin eshtëror të këmbës, të cilë vuante prej kohësh. Gjithë, gjatë seancës së sotme, megjithëse këto pretendime janë ngritur, gjykata me sa duket duke u nisur edhe se avokati kërkoi arrest në banesë për 46 vjeçarin Krasniqi për shkak të gjendjes shëndetësore, nuk e mori parasysh, me sa duket duke u nisur dhe nga sasia madhe e shpenzimeve që ka patur për të përballuar kultivimin e këtyre bindve narkotike, ku gjetet 220 llampa të cilë dreqimi, të cilët ka një kosto mjaft të madhe, që vërtitet rreth 40-50 mijë euro për t'i bërë të reja dhe për t'i vënë në funksionim. Para se të fillon të kjo, hetusia kishte konstatuar se në banesën e Krasniqit ishte përdorur një impiant i fshehur nën tokë rreth 150 metër nga baza kryesore kabinës elektrike ku shpërndaj energjia në këtë lagje deri në banesën e tij, dhe se Krasniqi paguante vetëm faturat e banesës, ndërsa për ushqimin e llampave me energji elektrike, të cilët kërkojnë një sasi mjaft të madhe, nuk kishte paguar asnjë lekë. Ka qenë pasë investigimi i policisë edhe për problematikën e madhe, sasinë e madhe të energjisë që harxhonte kjo gabim, që mund të ketë dërguar policinë në gjurmët e drogës që kultivohej në banesën e Krasniqit. Ndërkohë, gjykata vendosi masën e arrestit në burg Pafat, vllai i të pandehurit që ishte Krasniqi sot, nëse ose ndodhet në shtetin italian, ku do po bëhen procedura për ta shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe për ta sjellë në bankën e të akuzuarëve në Durrës, siç është procedurat normale në raste të tilla. Po ashtu janë vërtetuar dhe dy bashkëpunëtorë të punonjës të OSHE-s së Durrësit, të cilët nuk kanë konstatuar në kabinë ndarjen e veçantë ku shkonte kjo energji elektrike, e cila konsumohej për prodhimin e drogës. Ndodhi sot në masën e sigurisë për shtetin si Fredi Krasniqi. Atëherë sot u dha masa e sigurimit personal për shtetin si Fredi Krasniqi. Ajo arrestit në burg. Ne kërkuam një masë tjetër, ajo arrestit në shtëpi, duke i parë dhe rrethanat e këtij shtetasi, pasi është invalid, ka pas probleme shëndetësore dhe shkaku kryesor që e ka shtyrë të shtetas të kryer këtë veprim, që janë kushtet ekonomike për bërë një ndërhyrje kirurgjikale, cilën ka pas të pamundur ndër vite për ta bërë. Ky ka qenë shkaku. Ky është shkaku që ai ka ndërtuar këtë laborator? Po, nuk mund të... Laborator ka ngelur në tema të përdorme, që është në ambjente të banesës, ka mbjellur sa bimë. Janë rreth 400 brojnë bimë narkotike, të cilat duke përfshirë të gjitha shpenzimet që kanë bërë arrit vlerën e mbi 20.000 euro. 20.000 euro kanë pështypë e sa i mund të shërbeni për rilaqet e provokacionit. Ndyrja kryqikale është më tepër dhe nuk mund të shëbeni në ato që mund të thoni ju, sepse ju keni mendimin tuaj për të ngritur hipoteza në rasin konkret. Lëm pjesën e vazhdimësisë hetimin që farë të dali më vonë dhe mos lasin para kohë. Cilat janë pretendimet për armën? Atëherë, në lidhë me armën, si që kemi deklaruar dhe momentin e parë, këto armën kanë betur që nga viti i mbrapshtin 97-ës, kanë qenë në një shpitë praktisur në bodrumin e saj, që sigur dhe nga kontroli dhe për që zëbalje kontroli të bërë nga ushtruar nga anë e policisë, ato armë kanë qenë atje
të zhubrosur, të plurosur, dhe kanë qenë harruar nga familjarët.